Përshëndetje të nderuar zonja dhe zotrin, dhe mirë se vini në emisionin ton të radhës. Muaj april ka hyrë i tensionuar, plot protesta për shkak të ndryshimeve fiskale të cilat hynë në fuqi që në datën 1 prill. Por konstatohet në terren se ka shumë padijeni mbi këto ndryshime fiskale, mbi taksat dhe tatimet dhe sidomos përfshirjen e biznesit të vogël në skemën e TVSH-s. Çfarë ndodh në Durrës? Sot kemi ftuar specialist, ata që e njohin mirë fushën e taksave dhe tatimeve, dhe të cilët do të hedhin më shumë dritë mbi këtë situatë, duke na informuar mbi taksat dhe këto ndryshime të reja fiskale që kanë ndodhur. Kam të ftuar në studio zonjën Valbona Sako Bisha, drejtore e drejtorisë rajonale të tatimeve në Durrës. Faleminderit për ftesën. Zotin Doranin Agalliu, audit ligjor. Faleminderit. Dhe zotin Luan Dajko, drejtor i sapo emëruar i drejtorisë së taksave dhe tarifave vendore në Durrës. Faleminderit për ftesën. Pse ka shumë padijeni? Pse ka shumë mungesë informacioni që ka shtuar revoltën popullore, pasi dihet që çdo ndryshim në tarifat dhe taksat, qoftë vendore, qoftë ato kombëtare, sjell një lloj rezistence, por ka mungesë informacioni që vjen të redukshëm, si te bizneset, si te qytetarët. Pse? Nëse do më lejonit që të ta filloja unë këtë diskutim, edhe për shkak të zhvillimeve të fundit, të ditëve të fundit, paraprakisht desha të bëja një ekspoze të bizneseve që ushtrojnë aktivitet në rrethin e Durrësit. Qyteti Durrësit ose Drejtoria Rajonale Tatimore Durrës është e dyta në rang republike për kontributin e të ardhurave, njëkohësisht edhe si qyteti dytë edhe për nga zhvillimi mbas Tiranës. Në qytetin e Durrësit zhvillojnë aktivitet 15.500 subjekte. Përkatësisht biznesi madh është në 2.500, biznesi vogël me TVSH në 2.400 dhe biznesi vogël 8.000 subjekte. Përfitoj nga rasti të sqaroj edhe pjesën e publikut, të cilët së fundmi janë, do ta thoja, dezinformim për një falimentim të 8.000 subjekteve. Siç e shikoni nga prezantimi i shifrave, do të thotë që në rrethin e Durrësit nuk do kishte më biznes të vogël. Por realisht flasim për një fashë që së fundmi, me datë 1 prill, ka kaluar në kategorinë 2 deri në 5 milion. Përfitoj nga rasti të them që në rrethin e Durrësit janë 12% kategorisë që ka kaluar në këtë fashë, që janë rreth 1140 subjekte, të cilat kanë hyrë natyrshëm sipas sistemit vetë deklarativ, me përjashtime të vogla, kanë pas gabime në deklarimin e vjetor që përfundon me datë 10 shkurt të 2018-s, të cilët do merren konsiderat sipas procedurave nga Drejtoria Rajonale Tatimore Durrës. Megjithatë, këtyre bizneseve nuk ju bëhet qartë përpara se ky deklarim do t'i kalonte ato në skemën e TVSH-s. Në fakt diskutimi për këtë ligj ka filluar në shtator të 2017-s. Është një diskutim i kahershëm në lidhje me këtë kategori biznesesh dhe mund të themi që në mes të dhjetorit 2017 është miratuar ligji nga qeveria shqiptare, që me fillimin e vitit 2018, në janar të 2018-s, administrata tatimore e drejtorisë rajonale tatimore Durrës ka filluar njoftimet. Njëkohësisht njoftimet kanë filluar para datës 10 shkurt që ka qenë afati i deklarimit vjetor të tatimit të fitimit të thjeshtuar për këtë kategori biznesi, që do të thotë subjektet nuk kanë pasur mundësi të ndryshojnë deklarimin, pasi ky është transaksion që është shkruar për gjatë 2017-s. Ka qenë një afat ligjor edhe në 2017-ën për 2016-ën, pra nuk është se ka pas afat deklarimi, por njëkohësisht dhe mënyrën e deklarimit të kësaj kategorie. Në Durrës ka ndodhur një qasje pozitive e kësaj kategorie që kaloi në këtë fashë me përjashtime shumë të vogla. Janë rreth 1140 subjekte, aktualisht sot 982 prej tyre kanë ndryshuar kasën. Dhe pjesa diferenca për cilën
rreth 160 subjekte se kanë ndryshuar këtë për shkak të aktivitetit që zhvillojnë, që mund të jenë agjenci, mund të jenë call center, mund të jenë transport, të cilët ligji nuk i detyron që të kenë kasë fiskale. Në këtë kategori prej 982 subjektesh, 715 prej këtyre kanë ndryshuar fashën. Dhe 900 prej tyre kanë deklaruar me kasë, sepse mund të ndodhi që disa prej tyre mos kanë deklaruar pasi s'kan pas transaksione gjatë kësaj periudhe nga data 1 prill deri sot. Por mund të kenë përdorur dhe faturën tatimore me TVSH. Vlej të përmend që shumica e këtyre kanë tërhequr bllokjet e TVSH-s dhe nuk këtu u përfitoi nga rasti i them nuk ka një ngutje për ta tërhequr këtë bllok TVSH-je, pasi ligji thotë fatura e TVSH-s përdoret vetëm në rastet kur ka 40.000 lekë, shitje mbi 40.000 lekë të reja dhe me përjashtim të rasteve kur e kërkon vetë blerësi këtë faturë tatimore. Madje desha të sqaroja që në deklarimin e librit të shitjeve nuk ka ndryshuar asnjë gjë, sepse ajo që deklarohet në kasë, që është vlerë tatueshme me TVSH 20%, pasqyrohet në librin dikur libri Gjiros i shitjes, sot është libri i shitjes që mund ta regjistrohet çdo ditë në mënyrë elektronike në llogarinë vet që ka gjithë secili prej tatim paguzve në Durrës. Në fakt sot nuk kemi në kushtet që sqaroj se si bëhet ky kalim. Megjithatë, meqense është dalin mbas 10 ditësh, ka filluar me ndryshimin e shkallës tatimore në kasën tatimore, ka ndryshuar me marrjen e bllokut të faturës tatimore me një kosto minimale dhe deri në këtë pikë jemi me një kosto zero të fillimit të ndryshimit të statusit të kësaj kategorie, pra të 1140 subjekteve. Me datë 1 prill. Barra tatimore për të shtuar, apo jo? Dhe çdo rritje e barrës tatimore sjell dhe reagim, një lloj rezistence apo jo zoti Agalliu? Jo, këtu nuk kemi shtesë tatimore për biznes. Sepse tatimi i vlerës shtuar për cilën po flasim, nuk është se e paguan biznesi. I kalon konsumatorit. E paguan konsumatori dhe këtu është gjithë ngatrimi dhe unë do kthesha në fillim kur e filloi zoja Valbona. Detyria tatimin e ka ftuar në tetor në dorë të vitit kaluar në një takim, kur nga qeveria shqiptare ishte hedhur ideja që TVSH-ja të fillonte nga niveli 0. Unë kam qenë partizan që nga viti 96 që TVSH-ja duhet të jetë nga niveli 0, mos ketë përjashtime, sepse këto përjashtime kanë prishur edhe rregullën e lëvizjes së mallrave dhe produkteve të cilat ngarkohen me TVSH. Unë atë diskutim atë ditë kam thënë që është shumë e vështirë të bëhet nga 0, sepse ne na mungon në radhë para edukimi. Ne me tatimet, me edukimin tatimor jemi shumë brapa. Për mua, pyesni biznesmenet më dhe kush do qoftë, pyesni edhe ata biznesmenet që janë në parlament, ti thua sa të vëshë kem paguar, për gjithë do jetë kuptim plote, kam paguar shumë, thot, miliona, kur faktikisht, ata se kam paguar asgjë, ata kanë deru në bugjetin e shtetit, të vëshën e marë, që mas shkallës, o nga konsumatori fundit, ose nga subjektet e tjera. Mungesa e ballafaqimit e debatit nuk është se ka munguar në Durrës. Domethënë, duke parë në këto televizionet qendrore, ai është fokusuar në një nivel jo poshtë, aty ku duhet te bizneset e vogla, të cilat kalojnë në këtë skem. Po, për mua, pse më ndoshta mora fjalën, bizneset që janë të vogla deri në 2 milion lekë, për mua është një gënjeshtër. Ne duhet ta shohim vërtetën në sy. Nuk mund të ketë biznes në vlerën 2 milion që të jetoj. Mund të jetoj një specialist fushë, por specialistët e fushës janë gjithmonë nga zero. Kontabilistët, ekspertët, avokatët, jo, por shumica profesioneve janë që nga zero. Bëhet lap vetëm për dyqanet, për tregtarët që po mendohet futen të zbresin nga 5 milion që jetë të zbresin 2 milion. Nëse ne do të bëjmë vetëm një llogari të thjeshtë, si çfarë do të thotë të shesësh 2 milion në vit, do të shohim që ne gënjejmë. Dhe ata që mbrojnë tezën që 2 milion bëhet, unë nuk e pranoj dot. Nëse do bëjnë disa llogari shumë të thjeshta. Dyqani merret me qira, paguhet korrent, paguhet ujë dhe pastaj do mbledhet malli që do shitet. Sa është vlera këtij malli që do shitet? Sa është? 30% i blerën, 25%, 100%, nuk ka mundësi. Dhe po ta bëjmë do shohim që ne vazhdojmë të gënjejmë. Do ta pranojmë. Me dhimbje edhe mund ta pranojmë. Është e mira që disa gjëra të bëhen me kohë. Nëse në shtator gjithë kaluar holli deri nga 0. Në dhjetor e ktheu qeveria tha jo, tha deri në 2 milion.
Dhe tani ne i themi shiko se ti edhe po bëre gabime, do t'i korrigjojmë gjatë kohës. Unë do të isha i mendimit që të fillohet turimi më seriozisht, të aqojmë këtë periudhë tranzitore me të drejtën që gabimet e mundshme nga organi datimor jo se do falen, po që do korrigjohen dhe të shifet më seriozisht. Mos edhe atë që është biznesmen i deri në 2 milion, i cili ulërin lart e poshtë që po i priket e drejta, ta shofi të vërtetën në sy. Unë jam për ta parë të vërtetën në sy. Neve në vitin 2011 u futëm sistem auditët edhe kontabilistët. E ndjem, sepse ne nuk mund të rrisim dot çmimin. Kontratë kishim bërë vit për para dhe me ata që ne kishim më kontratën jo, po deshë dhe e paguam nga vetja të vëshën. E zbitëm nga i qmi që vit për para kishim marë të ardhur. Ran të ardhurat, ran pra, tekne. Pra ran të ardhurat. Të ardhurat ran. Pas taj, dikujt i shtohet puna, dikujt i paksohet puna, këto është reformë. Dhe në reformë mund të ndodhin gjitha. Ca mund të ecin mirë, ca mund të kemë probleme, të gjitha këthejmë aty, ne emancipimin e biznesi duhet ta bëjmë më shumë. Duhet jetë më aktive edhe dhomat e tregtisë, edhe drejtoritë rajonale. Drejtoria rajonale në Durrës i ka bërë 2-3 takime, unë kam të rritur dhe i erdhëm. Dhoma e drejtorisë dhe tregtisë Durrës nuk ka qenë dakord me këtë rritje taksësh. Të paktën kështu është shprehur. Unë se di, dhoma tregtisë a bën llogari apo nuk bën llogari, me dëshirë edhe unë nuk jam. Lehen 8 milion, janë tjera të tjera. Në fakt në të gjithë botën nuk janë dakord me rritjen e taksave, pa dyshim, por ajo që ju po thoni është që kjo bartë tatimore taksa... në të vërtet bie mbi konsumatorin. Pra, le të themi zemërimi, duhet jetë pak më e shtrirë. Jo i gjitha mbi konsumatorin. Jo, me logikën që çdo biznes ka si parim bazë maksimizimin e fitimit. Po. Dhe rrjedhimisht do të ngrihen çmimet. Dhe çmimet kanë nisur të kenë rritje edhe pa undje. Ajo çmime han debat, han mund flasim shumë, por të mos harrojmë që në tre ka shumë operator. Durrësi është mbushur me supermarkete. Çfarë mund të bëjë një dyqan ushqimor para një supermarketi që synë rrëçmimet, se supermarketi ka me TVSH? Pra, në ushqimoret, vetëm që ti do shkosh se merë më këtë dyqani lagjes, që ke afër, po do hecësh i çik që ta marrësh me çmim. Më kupton? Mund të ketë, unë asë diskutoj... Parashikoni faliment të bizneseve? Ai që ka gënjur do falimentoj. Që ka gënjur në të shkuptim? Po, ai që thotë unë me 2 milion kam jetuar. Sepse tani është i monitoruar dy fish, jo vetëm prekasa, por edhe deklarimi. Pastaj janë dy elemente, falimenti dhe çmimi janë dy elemente që i përcakton tregu. Së shumti po dëgjoj së fundmi të komentohet si një proces njerëzor më shumë se sa ekonomik. Ekonomia është në lëvizje gjithmonë. Modelet ekonomike ndryshojnë në varësi të ndryshimit që bën bota. Ne nuk kemi të shkëputur. Çmimin ai e rrit sepse e mendon sot që duhet arrisi për të kapur, ndërkohë që s'ka kuptuar procesin. Dhe duhet të bëjmë një ndryshim shumë thelbësor. Kush duhet ta bëj këtë informim? Nuk kemi të bëjmë me taks, kemi të bëjmë me tatim. Dhe TVSH-ja është një tatim indirekt. Tatim konsumi është i nominuar me këtë emër për një arsye të vetme. Është tatim i bazë. Që nuk e paguan ai që shet, si sa bukur e shprehu dhe zoti që është specialist. Dhe një si përmarrës vërtet mund të bëj biznes, bën politika biznesi, por në proces TVSH-ja është një proces që zinxhir i cili nuk është tatim që merret aty për aty, është një tatim konsumi, e blen, i shton margjin e fitimit, e shet këtë mall dhe e paguajnë si konsumator. Kështu ka bërë deri e sot. Ndryshimi vetëm është që po e dokumenton. Si shta dhe zotria, një biznes me 2 milion, ne nuk po bëjmë biznes për të ngelur në këtë fash. Çdo biznes fillon për të rritur, mund të shkojë 5, mund të shkojë dhe 8. Pra mund të kaloj dhe me tatin fitimi. Dhe në fakt, edhe emisionet duhet kënë të ftuar më shumë specialist për t'i qartësuar njerëzit, jo për t'i konfuzuar. Sepse është bërë çdo gjë me pejorative. Dhe njerëzit, përposa asaj që nuk dinë ta bëjnë këtë gjë, ne i konfuzojmë dhe më shumë dhe i friksojmë. Dhe mund të ndodhi tek tuk edhe ndonjë rritje çmimi nga mungesa e informacionit, por realisht nuk ka pse të ketë rritje çmimi. Margji i fitimit është brenda dhe nuk e prek. Siç tha dhe zotria, nëse ai do falimentoj nga tregu, dhe se në vërtet nuk ka ulet. Realisht fitimi i ulet. Apo jo. Ai ka pas fitim të munguar edhe kur nuk ka qenë në TVSH, për shkak të mënyrës se si e zhvillonte aktivitetin. Edhe pa deklarim. Atë që tha zotria, mund të ketë gënjur veten në radhë parë edhe shtetin. Kështu që duhet ta njohësh si proces,
dhe më pas ta gjykosh. Në fakt vetja nuk gënjehet asnjëherë sepse nuk nuk deklarohet, por në biznes mund të shfaqemi të gjithë dhe faktikisht ai është një lloj konkursi që në fund do konkurrojë ai që vërtet di të bëjë dhe plan biznesi, por njëkohësisht të dokumentojë edhe të ditë dokumentojë transaksionet e veta. Paralel me që është një proces shumë i vështirë. Të paktën nga vëzhgimet e kryera në teren, biznesi i vogël ka goxha mangësin në njohurit ekonomike dhe shikos, për këte, i rriten fiktivisht jo, biznesi, ose biznesi i vogël, ditë që ka shku ka marrë licencën, do ta kishte pyetur vetën, çfarë po bëj. Nëse se ka bërë këtë, pse e ka hapur? Sepse ne i herën e duam t'i vejmë të faj atit që si takon. Në ditën që u vendosa të dalë biznes, e di që do bëj këtë punë dhe do provoj fatin. Dhe biznesi është fat. Sepse dikush del në treg dhe thot unë do e hap dyqanin zyrën në orën 7, do punoj 12 orë, do bëj marketing, po fitova do rrin treg, po humba do ndroj punën. Neve biznesin është për ta ndihmuar aty ku duhet. Për shembull, një metë e madhe sistemi ton të TVSH-s pagesa ndogan. Biznesin e madh e grobos pagesa ndogan. Pa shitur mallin, ai ishte detyruar të paguajë. Neve, nga që jemi të pazotët, ta zgjidhim këtë gjë, sepse na ka ngelur për mua është ata vit që ka vitin 96-77, kur mendohet që ne nuk ishim specialist dhe ata që na mësoshin atëherë thanë më mirë ta marrim TVSH Dogan dhe ne u mësuam ta marrim TVSH Dogan dhe nuk e kemi parë këto 20 vjet se si ka shkuar TVSH-ja. Tani janë pjekur dhe specialistët, në çdo vend gjen njerëz shumë kompetent që e din punën dhe tani ne po afrohemi. Por prapë keq është për mua në Dogan, sepse në një nga elementet që kam dëgjuar është që kjo reformë që po bëhet do bëjë që ne të kontrollojmë biznesin e madh. Nëse është e vërtet, kjo është një gabim shumë i madh. Neve kemi gjithë ata specialistë që e dinë se ku dhem ekonomia jonë dhe s'kemi ngelur, që të vërtetojmë që biznesi i vogël do marrë faturat e biznesit të madh dhe ne do e kuptojmë tani biznesin e madh e kemi mirë. Gjithmonë ka vend për të ndërmarrë nisma ligjore dhe specialistët e mirëfillt mund të bëhen nismëtar për në lidhje me to. Por sërish i kthehemi kujt i takon barra e futjes një pjesë të biznesit vogël në TVSH. Po kuptoj nga ajo që dhe ju thatë, por edhe nga ato pak një uri ekonomike që ka, që barën e mban konsumatori. Si konsumator, sa me ndoni se do e ndjeni këtë barë të ati more? Sepse është 20% e vlerës e produktit. Duke ndjekur gjithë këto domethënë historitë e këtyre kohëve. Do kalojmë më pas si specialisti jo, tarifave vendore. Tarifat, flas vetëm si konsumator. Pa dashur t'jap shifrat sakta, po di vetëm një gjë që gjithë kjo histori që po ndodh pikërisht për atë kategori që janë vetëpunësuar. Kjo kategori që është deri në 2 milionë etj. Që do futen te PSH. Dhe nëse rritet këta në momentin e parë janë tregtar dhe në momentin e dytë kthehen po vetë konsumator. Kështu që gjithë kjo diferencë do kalojë dhe do bëhet nuk është për të ngritur kështu siç po e ngrën. Sot të shitës atje dhe i ka marrë këtë vlerë që ja marrë atje konsumatori, vetë kthehet konsumator kur do shkojë tek tjetri, sepse është një raport shkëmbimesh që ndodh pikërisht me këtë lloj kategorie, që është kategori më poshtë, nuk e di specialistë. Po qytetarët që nuk e kanë këtë lloj shkëmbimi. Mua ka bërë unë s'kam dash ta nxjerr domethënë kur dëgjoj këtë specialist, po është po njëjta gjë që do merret, e njëjta vlerë e marr diku, lihet po në këtë treg dhe po në këtë vend. Shteti është rregullator dhe kontrollon dhe e merr në këtë lloj formë sepse nuk gjen si që tha dhe Nini, që duke filluar nga biznesi i madh nga doganat dhe nga gjithë, ka gjetë një rrugë sepse historia e Shqipërisë në këto 20 vjet është e tillë, shumë ka kaluar. Edhe ndryshimet ligjore që kanë ndodhur me ligjet që kanë për tatimet dhe për taksat mund të kenë qenë kaq shpeshta sa e kanë vështirësuar se më thonë dhe punën e kësaj. Por kjo, nëse më pyet si konsumator, atë që jam i sigurt që do ta fitoj këtu do ta humbas në një vend tjetër, domethënë mund të dal me bilanc zero normalisht, nuk është se do ndodhi në gjë madhe. Absolutisht. Për katë kategori, nëse nuk e kam gabim, më thënë. Përfitoj nga rasti të sqaroj edhe diçka tjetër, sepse po diskutohet dhe prej këtij diskutimi jemi bërë edhe si specialistë të fushës, po dhe si konsumator. Nëse nuk ka të ardhura, pse e bën shteti? Këtu japim përgjigje edhe pyetjes që po qarkullon, do thosha rëndom, në nivele të cilët as nuk e gjykojnë dot, por as nuk e kanë për llogaritur. Dhe në momentin që thua ka kosto, kosto është baraz me vlerë. Dhe në qofse do ishte me vlerë për logaritur një kosto mesatare, atëherë do ishim para një diskutimi i cili do ishte i mbyllur. Shteti nuk pretendon të marrë të ardhurat nga kjo kategori. Dhe duhet të themi, kush është burimi, pse lindi, ose pse kjo fash u fut në këtë kategori. E para punës u fut një kërkes e grupeve të interesit.
vazhdimisht e kërkonim, kishim një marrëdhënie. Biznesi i vogël thonte nuk na japin faturë dhe biznesi i madh nuk na marrin faturë. Pra ishte një kontradikt që nuk është shfaqur së fundmi. Siç tha dhe Luani, shteti është një rregullator. Dhe unë nuk mendoj për kosto shtes, rritje çmimesh. Çmimi sot një mall që blihet një oriz, një sheqer, mund të ndryshojë dhe bursa. Ndërkohë çmimi ka nisur rritje e çmimeve. Ne do ngrem grupet tona për verifikimin e çmimeve abuzive, sepse këto janë çmime abuzive, për të evidentuar sa përqind është rritur dhe çfarë mekanizmi po ndjek kjo rritje e çmimi. Është do... mas mbrojtëse e tregtarit të vogël për të rritur fitimin, ndërkohë që do mendon se do përballet me si një pagesë ekstra. Si do rriten qerat sepse u rriten çmimet kur kanë dhënë kundërt, ajo më lë. Është gabim pra kjo që ndodh. Kjo që po ndodh është shumë gabim. Nuk është testuar si proces. Nuk është vërtet mos. Si, kur ai nuk di të llogarisë një kosto, nuk thotë nuk di të bëj deklarimet, që nuk më mëmendja që të ndodhi kështu. Atëherë si rrit çmimin paraprakisht për të mos prekur margjin e fitimit, margjin e paguajmë ne të gjithë. Pra është një, ndoshta edhe ai, siç ju thash dhe në fillim, është konfuzuar nga njerëz që janë kompetent, që dalin në televizione të ndryshme, dhe nuk e kuptoj që si popullsinë e vet e trajtojnë në këtë mënyrë. Do sugjeroja, domethënë që në çdo televizion të ftonte specialist për të dhënë eksplicitin e gjithë këtij procesi. Pra si ndodh në fakt realisht, si dokumentohet realisht. Kështu që njerëzit mos të friksohen, ekonomistët që kanë pas për deklarimin e sigurimeve shoqërore, do t'i kenë dhe për deklaratën e TVSH-s. Nuk pa mëmendja që biznese sot të konsoliduara edhe në 2 milion, sepse janë pjesë administratës prej 20 vjetësh dhe nuk mund ta mendoj që nuk kanë një kompjuter, kanë smartphone, mund ta deklarojnë në mënyrë elektronike, siç kanë bërë deri më sot. Asgjë nuk ka ndryshuar. Asgjë. Në fakt një kosto e shtuar do jetë për këto biznese edhe pagesa e ekonomistëve. Jo, nuk e shoh me atë. E dëgjoj lart e poshtë që diskutohet bile. Nga të dy palët, nga të dy palët. Për kostos. Po dhe jo, përmendet, jo, përmendet shumë gabimisht rritja nga puna e ekonomistëve. Në çastin që unë ndjoj këtë, vjen keq që pasaj themi kemi 28 vjet tranzicion. Kontabilisti është profesion. Dhe të gjithë ata që flasin nuk e di që ka një standard kombëtar kontabiliteti numër 15 për bizneset nga 2 milion deri në 10 milion. Në çastin që ka një standard, është një punë që ai e bën. Nuk është një deklarim shtesë, është një punë shtesë. Është tjetër punë që tregu, si për çdo gjë, do vendosë çmimin real. Ju thonë ta bëjnë vetë subjektet. Subjektet mund ta bëjnë. Ndryshimet e mëdha në teknologjinë në detyrit tatimore janë arritur suksese, është tjetër punë që ai nuk e di. Sa po thonim që jo, jo, sukses tani e para, e dyta, janë prodhuar programe kontabiliteti që një operator mund të themi shtohet, jo një ekonomist, këtu ngatrohen gjërat. Po. Opera ai që hedh. Ai që mund t'i hedhi, pastaj ekonomisti mund të shkojë vetëm edhe një herë në vit që t'i kontrolloj nga fillimi në fund, harton pasqyrat financiare dhe i dorëzon. Pra, vet mund ta bëj. Dhe ligji ta lejon edhe vet sot. Edhe SHPK-t e lejon gjërat që i bën administratori, nëse duan të mund të ketë shtesë, unë jam që do ketë rritje çmimi. Është pa diskutueshme, kjo rritje çmimi mund ta ajustohet gjatë kohës, nuk mund të jetë aq e madhe sa pretendohet, sepse me të drejtë zonja Valbona tërheq një vëmendje shumë të madhe. Deri tani, ajo pjesa e TVSH-s, tatim vlerës që duhet të paguar, është marrë nga biznesi. Tani që do bëj deklarimin, një pjesë duhet derdhur në buxhetin e shtetit. Kjo e pakson. Dhe ne kemi një histori mira vjeçare në fushën e tatimeve, që sa herë ndodhin reforma të tilla, ngrehet çmimi, nuk është histori shqiptare, është gjithë botë. Pa diskutuar. Ngrehet çmimi dhe siç është një duket kujtohet tani emri një shkencëtar anglez i fushës, thotë sa herë ka ngritje çmimi, ata hajn masat poshtë. Asnjë tregtar nuk e mban për vetë. Dhe ky është rasti i pastër ashtu si edhe taksa e rrugës tonë. Po jo se vjen nga futja në skem. S'ka bëj me taksa. Është tendencë e tregtarit për ta çmimin. Kjo ka ndodhur gjithmonë. Ka zgjuar rritja. Sepse ai do të maksimizoj fitimin. Është rritur çmimi i bukës, është rritur çmimi i energjisë elektrike, është rritur çmimi i ujit, janë rritur gjithë çmimet. Ka pas protesta, qeveria merr masa që të ndihmoj shtresat në nevojë, sepse problemi është i shtresave në nevojë që preken, sepse ka i dyqane i lirë që mund të themi çmimi mund të jetë çik më i arsyeshëm se supermarket. Është cilësia, është afati, përdorimi e tjerë që vendosin. Këto i merë, ka për detyrë qeveria. Problemi e që kjo reforma, qëfar do bëjë?
duhet i pranojmë, do ketë humbje të biznesesh. Do ketë biznesi që ecin mirë. Unë po ju tregoj një shembull konkret. Janë tre kafe në të njëjtin vend. Ai në mes ka dalë me TVSH. Për pagë, sepse thamë çfarë do bëhet? Unë jam me të tre këta. Unë tha tani, nga që do paguaj, thotë unë fitoj më pak se këta dy tjerët. Çmu dëshmu tha që deklarova kasë. Pikërisht, kjo është, sepse nuk e kanë ditur këtë shqetësim. Jemi po të njëjtët karrige, po të njëjtët njerëzyn, dhe nuk ka mundësi që unë e kalova 2 milionë. Sepse unë nuk e dija, thonë që po ta deklaroja 2 milionë, po, do përfshihesha në këtë taks. Atëherë unë i thash vetëm këtë shembull, përpiqet të punosh orë më tepër se ata. Të krijosh ti tregun, do të paksosh ti fitimin tatë ose do rrisë çmimin. Po rritë çmimin, nëse zëm kafesh 50 lekë plus TVSH, shkon 60, ai mba 50. Determinisht që nuk do pin, do shkojnë këaj. Ty do të bëj xhiro dhe do ulësh ti ke 50. Edhe po të rrisë cilësinë e produktit sërish. Po cilësia, po rriti cilësinë dhe po rriti sasinë, me çik pun do fitoj po të njëjtën mas taro që ka krijuar. Kto e kjo është, pse jeta është e biznes? Pa diskutim. Nëse jeni ndjeni gjithmonë nga QKL-ja, a ka reagime të biznesit në lidhje me zhvillimet e fundit, pra mbyllje biznesesh të vogla? Jo, në Durrës nuk ka ndodhur, për kundrazi. Jeni interesuar, do më sigurisht jam interesuar, dhe me shifra mund t'ja u vërtetoj një... Për 2017, biznesi ma ka qënë 2465 subjekte. Janë regjistruar 127 subjekte, biznesi madh flasim, dhe 0 të çregjistruar. Biznesi vogël kanë qenë 10309, flasim deri në fund të 2017-s. Janë regjistruar 1645 subjekte të vogla dhe 154 janë çregjistruar. Mund të jenë çregjistruar për arsye personale, për arsye... Jo, po flas këtë muaj. Këtë muaj. Atë po flas muajin e fundit azhurnuar, janë regjistruar 37 biznese të mëdha, 0 të çregjistruar. Biznesi vogël janë regjistruar 793 dhe 12 janë që regjistruar. Të janë dhëna zyrtare nga QKR-ja. Brenda muajt fundit. Po, po, sigurisht. Paksimet ose mbylljet e biznesit vogël nuk mund bëshin në atë kohë, do ketë shumë në rrjedhje deri në fund të vitit. Pa dyshim është shumë shpejt. Ne, Durrësi ka një veçori që ka shumë biznesi italiane, biznesi vogël, deri në 5 milion, sepse ata kanë ardhur, kanë hapur këtu, vinë e punojnë në Shqipëri, janë shumë të interesuar dhe me fitimin që i ngelet, me llogaritë që kanë bërë, del shumë më mirë. Asi nga shqiptarët, ta themi shqip, nuk e kuptojnë që ai biznesi që ishte 5 milion, kur është i vetë punësuar, krijon të ardhura të mjaftueshme dhe të mira për të mbajtur edhe familjen. Këta do mbyllen, sepse kanë qenë pa TVSH. Bizneset që protestuan ditët e fundit në Durrës deklaruan se mezi nxjerrin një fitim 300.000 lekësh të vjetra gjithmonë. Sa reale ju duket? Në fakt protestuesit nuk janë ata që preken direkt nga kjo skemë, por si konsumatorë ato dhe solidarizim me jo, pjesën tjetër. Jo, në momentin që u shfaqën si përmarrë, si bizneset të tilla. Pikërisht. Konsumator sigurisht në çdo moment për posta asaj që bëjmë jemi të gjithë konsumatorë. Dhe në fakt, ajo është një kategori ambulantësh, pra shkon për poshtë asaj për cilën ne po diskutojmë, nuk kam fash fare, paguajmë vetëm sigurimet shoqërore, deklaroj një herë në 3 muaj. Dhe për qënë korekte, unë pataftuar në bisedën e sotme edhe zotin Myslym Çoku, i cili është kryetari i shoqatës së tregtarëve ambulant dhe personi që le themi drejtoi protestën në fundit në Durrës. Dhe ai u tregua shumë i gatshëm, por më pas në një komunikim me sa duket me specialistët të tatimeve ose të bashkisë, më merë në telefon dhe thotë, unë nuk mund të vi, sepse ne nuk prekemi nga kjo. Sigurisht, këtu merë një përgjigje dhe të pytjes që... Por si konsumator, se cilin nga ne ka të drejtë të protestoj në rrasë tregu nuk do të kontrolohet përsa i përket rritjes të çmimeve. Ju çmimin e monitoroni sot që jemi në një diskutim publik në mbarë Shqipërinë, por ti e ke vënë re që çmimet kanë evoluar nga muaj në muaj dhe ti tenton ti kësh në një dyqan që e ke marrë me një çmim të një muaji përpara. Pra çmimi nuk kondicionohet, me këtë kuptojmë që nuk kondicionohet nga ndryshimi i fashës, kondicionohet nga faktorë të ndryshëm. Këtu kemi të bëjmë me një fenomen të lidhë mbikëshmërinë me psikologjinë njerëzore. Janë dy gjëra që nuk i lidhim dot. Për shkak të asaj që
nuk është dëshira për ta bërë një gjë të tillë. Pra çmimi është fleksibël. Në historinë e ekonomisë botërore, çmimi përcaktohet nga kërkesa-oferta. Nuk ka asnjë teori përveç teorisë shqiptare që themi që sa ndryshon fashën, do ndryshosh edhe çmimin e një produkti. Pastaj jemi ne konsumatorët që zgjedhim për të shkuar në një subjekt, në njësi ekonomike private, e cila nuk na gënjen, nuk na vjedh, nuk abuzon me çmimet. Mbase kjo është diçasja, ky e filtron pjesën e biznesit sot. Sepse ai që thot, rasti që mori zotëria, që një bar deklaron dhe dy bare të tjera, është një filtr që gradualisht do t'i vidita që do dali, do pasqyrohet, do dali në duke, pra cili do mbijetoj, pra ndaj bëjtirje të gjithë bizneseve në Durrës të jenë sa më real në deklarimet e tyre, sepse e keqja më e madhe nuk është kalimi në këtë fash, pra për 1140, po është ajo që të na gënjesh ne si konsumator, të na vjedhësh, sepse rëndom më ka ndodhur dhe mua si qytetare Durrësit një kupon jo ta ti marr. Vlera me TVSH dhe vlera pa TVSH, subjekti ka qenë njësi 9-2 milion lek. Do thot, tendenca për të arritur çmimin ka 1001 mënyra për të mos i vënë një emër tjetër. Kjo ndodh pothuajse në çdo subjekt, kudo që të shkosh. Në Durrës, edhe në territorin e Republikës Shqipërisë. Kudo. Pra konsumatori nuk e vjedh fasha. Është tendenca. Gjysma e keqes kur të sjellin një kupon jo ta ti marr, po ka raste që nuk ta sjellin fare dhe ti duhet ha mendosh se sa është çmimi i produktit. Jo, realisht, nëse do marrësh një produkt që e merr diku me TVSH, ti e merr të barabartë dhe në njësi. Këtë mund ta testoni dhe juve si konsumatore, për të bindur që ai TVSH-n ta merr dhe e mban për vete. Ndërsa me ciklin e TVSH-s, blerje dhe shitje, TVSH-ja bashkë ka dhe margjin e vet, TVSH-ja i zbritet nga e blerja dhe ai paguam për diferencë, atë që e kemi paguar ne si konsumator. Bizneset që kalojnë, kanë kaluar tashmë në këtë skem, në skemën me TVSH, a u cënohet marrëdhënia me furnitorët? Kjo është, ne sot jemi këtu për të, si thua, është bërë një vetë rregullimi kësaj marrëdhënie, ose të paktën furnitor dhe blerës, pra kemi një marrëdhënie me gjithë. Sepse shpesh ka furnitor me çanta që... Jo, unë furnitor kryej persona të ligjshëm, do të thënë që bëhet nëpërmjet faturimit, dokumentimit, dhe ky është qëllimi i marrëdhënies sot. Ato me çanta nuk mund të mendoj dot që janë blerës e rastësishëm, që mund të blenë një njësi ekonomike dhe shesin për esapin e vet. Por nuk mund ta quaj subjekt. Subjekti ka një status caktuar, ka një vivend ushtrimi aktiviteti. Nëse do ishte i lëvizshëm, është një shitje der më der, është një kategori më e vështirë, që shumica e bizneseve të mëdha mbi 8 milion e din si funksionon, kanë dhe kasën, kanë dhe faturën tatimore në brenda mjetit lëvizës që kanë. Pra e rregullon këtë marrëdhënie me furnitorët e pa deklaruar, le të themi, furnitorët informal kalimin në këtë skem? Do sfumohen. Do sfumohen, sepse dhe ky nuk ka interes të shesim. Mbaj mall pa faturë. Pikërisht, prandaj po them. Atëherë rrjedhi mish duke qenë rrjedhje të vërtetë të fjalës, formalizohet dhe biznesi, po dhe marrëdhënia biznes dhe konsumator. Më besoni që është një marrëdhënie shumë e mirë, do na shërbejë të gjithëve. Zotria tha dhe një gjë, sepse kemi diskutime dhe si specialist kemi diskutime tona vit mbas viti, mund të ishte edhe pragu zero dhe pjesa e që mendoj unë dhe e testuar artigjanët, të cilët kryen kryesisht shpenzime dhe kanë blerje shumë të vogla, pra kanë punën e dorës, mund të ishin me TVSH, po mund të ishin përjashtuar. Pra deklarata e TVSH-s ka rubrikat veçanta, të cilat për të përmbyllur ciklin e TVSH-s mund të ishte me TVSH, po mund të ishte te rubrika shitjet përjashtuar. Do të për të stimuluar edhe mund të proklamoj sa jemi në artist. Mund të deklaroj edhe një gjë të mirë së fundmi, e para që nuk do penalizohen deri me 31 dhjetor. Kemi këndet e dedikuara pra drejtorive rajonale, për pos kësajt e gjithë drejtoria është e informuar që nga kushdo që pyetet nga biznesi të mund të kthejë një përgjigje të saktë për mënyrën se si funksionon ky proces. Mund t'ju them edhe diçka tjetër që po punohet për thjeshtëzimin e deklaratës së TVSH-s, duke ngrirë rubrika të tepërta që i takojnë biznesit të madh dhe për të lënë rubrikën blerje
TVSH, shitje TVSH dhe TVSH të pagushme, pasi kredia e TVSH-s mbartet në mënyrë automatike. Pra, nëse shumica kërkon që të ishte bërë një punë përgatitore për një viti, jemi në kushtet e një viti, pra ka filluar trajnimi me web, me shkuarje vend më vend të biznesi, njëkohësisht në fund të 31 dhjetor, ne plotësojmë ciklin një vit, që njëkohësisht edhe deklarojmë, por dhe i mësojmë se si ti deklarojnë këtë. Në fakt të kënd i informimit që ju përmendët, unë shkova një ditë dhe nuk pash në një fletush që orienton qoftë biznesin e vogël që kalon në këtë skem, por qoftë dhe konsumatorin mbi zhvillimet, pasojat që sjell kjo skem të këta. Ndërkohë që të gjithë punojësit në sportel ishin në punë e sipër, disa dhe të irrituar dhe nuk guxoja as të pyesje në lidhje me këtë. Më vjen keq që keni këtë përshtypje për personelin e shërbimit të Durrës, po sa hyn në drejtorinë e shërbimit, ke një personel të dedikuar, këndi i biznesit të vogël, që merret vetëm me këtë punë dhe gjithë personeli i shërbimit nuk kryen vetëm marrje dhënie me tatim pagusin, por njëkohësisht shërben me lloje të ndryshme vërtetimesh. Me ka ngarkesë punës, ishte e dukshme. Sigurisht, po ngarkesa e punës është, por nuk mund t'ja lejojmë vetes që të mos merrni përgjigjen që prisni apo informacionin që duhet merrni. Do shta duhet bën edhe një kuti ankesash. Është kuti ankesave sa hyni në të majt. E rëndësishme është që njerëzit të kenë akses në informacion. Është një kënd, po, i të i dukshëm dhe se cili hedhë ankesën, ma di është dhe një kënd i veçantë, kënd i bashkëqeverisës, që nëse nuk do të hedhësh një kënd, mund të ulesh në kompjuter dhe të shkruash ankesën e rastit. Kjo është shumë interesante, pasi se cili qoftë edhe duke ruajtur anonimatin, duhet të përcjellë shqetësimin e vetë dhe të ketë mundësi që shumë shpejt marrë një informacion mbi atë që po ndodh me jetën e ti, me jetën e gjithë se cilit prej nesh, sepse të gjithë e dim, vërtet rriten taksat, tatimet, por të gjitha këto kthehen, janë të hyra publike që kthehen në interes të publikut, pra në investime, në shkolla, shëndetësi, për cilët të gjithë jemi të etur dhe në një shtetë si Shqipëria, ku borxhi publik është goxha i lartë, e ka kaluar kufirin ligjor prej kohësh dhe ne paguem prej vitesh për të ulur këtë nivel të borxhit. Edhe këto ndryshime fiskale janë të pritshme, pavarësisht se askush nuk doj që të paguaj më shumë për një produkt që e ka marrë 2 lek më pak. Apo jo. Zoti Agalliu, mendoni se do formalizohet tregu, tregu me këtë lëvizje? Tregu nuk është se i pa formalizuar. Disa gjëra që nuk kanë shkuar mirë do sistemohen. Ka qenë kangren kalimi i faturës nga biznesi madh tek biznesi vogël, janë bërë sajime në kohë, një biznesi madh, por pa një biznesi madh në pamundësi të shiste produktin tek biznesi vogël, tek rrjeti i shpërndarjes, hapte edhe ai vetë një shitje me pakicë, gjëra që me kalimin e kohës u kuptuan që qenë zgjidhje të përkohshme. Ka pasur problemet më dha biznesi vogël ankoj diku me drejt, diku pa të drejtë, që nga biznesi madh faturat vinë më të ulta se sa çmimi real. Vetë fakti që është kryer një treg, tani domethënë është maturuar tregu, sistemohet. Domethënë biznesi i vogël do faturën realisht, do faturën me sa ai paguan. Ne jemi në mos dëshmitar, kemi dëgjuar lart e poshtë që tjetër paguhet në shoqëri dhe tjetër merret në faturë, dhe kjo diferencë eliminoi në mënyrë abuzive duke mos deklaruar çmimin real si biznesi i vogël, kafe, restoranta, çfarë mund të themi. Kjo të gjitha këto bën për të formalizuar sa mundet shoqëria. Për mua, çfarë ndjeva nga zonja Valbona m'pëlqen, sepse u kthem edhe një herë tek emancipimi. Emancipimi në termat ekonomik është shumë i vështirë, por duhet bëhet, sepse tranzicioni shkoi shumë gjatë. Shkoi shumë gjatë dhe po e them sot që është mprill, ne kërkojmë në emër profesionit dhe biznesit, që gjithçka që qeveria shqiptare do të bëjë, të bëjë për para prillës së shtatorit, me diskutime të gjera, kur të miratoj buxhetin e vitit të ardhshëm, të jenë gjitha të shkruara dhe mos fillojmë ne tani, se është kosto shtesë, edhe unë që të merrem tani në prill, nëse do vishti për konsult, për mua është kosto shtesë, sepse unë mendoj që kam planifikuar planin tim vjetor, çfarë do bëj. Edhe tek tatimet,
këto janë ndryshime të mëdha, unë nuk shoh që kanë kushtuar staf. Domethënë këto kanë një punë, i vjen dhe një punë tjetër që duhet ta bëjnë. Pra ne është ajo jotja që ti the, shiko se ati ishi, po, ata mund t'jenë t'irrituar, se është një punë që duhet bërë. Po, dhe nuk gudzohet t'i pyës, është jo, po, njerëzit, po të shkosh me kujdesi, shef, ato të përgjigjen. Por publiku i do të gjithë gjërat në qast, ka një orar, ka një rregull. Ti paraqet kërkesën, do vishë të marrësh për 24 orësh. Po mund duhet, ore se do duhet ty, këto i paguen për një punë që vidhon 7 dhe ma nuk mbyllë në orën 3. Kjo e jote është shtesë, nuk e ka të planifikuar që do vishë ti. Kemi edhe ne si konsumatorë, si jetarë, si biznes, që shkojmë paraqitimin organit të timor, ne kujtojmë sepse jemi ne, se fidhëm edhe lapin, flasim, që themi që ko, se u paguaj taksa. Jo, dhe organikat janë mangëta, dhe jo vetëm... Jo, aju tani, kjo drejtoria që kanë këta këtu poshtë, pa ta fatin të shkojë pardje për një regjistrim, janë njerëz më kompetentë që ka pasë statimet. Dhe për mua, kërë mendoj që e atje si për tip të mënd, por ata ju jeni si specialist, mua nuk njohen. Jo, nuk me e fa. Dhe personi që thotë zotëria e kam bërë lëvizje në apostol, për një arsye të vetme, për qënë kompleks në të gjithë, nga fillimi, nga gjëja më elementare dhe në fund, që nëse nuk merë sjarimin e dur nga një personel, tjetë të marri përgjigjen nga një person. Nuk po e nominoj, sepse jemi, tash janë pjesë administratës për 20 vjetëre, lëvizja është bërë e tilë për ta formëzuar atë, pasi aty merën të gjitha lojë e shërbimeve. Aty shërbejmë dhe qytetarve dhe biznesit që paguan taksa. Një këshill nga të tre, si mundet që biznesi i vogël që kalon në këtë skemë, por edhe ne si konsumator të ndjejmë sa më pak këtë barë tatimore? Çfarë duhet bëj biznesi i vogël? Jo, biznesi i vogël më ne si konsumator. Po edhe ne si konsumator. Tani duhet të dishin që unë si konsumator, në qëfëse sot furnizohem, se po flasim për ushqime. Po ju jeni konsumatori specializuar, në prendaj kërkoj një këshill, qoftë edhe për biznesin, qoftë si konsumator. Unë jam i konsumatori thjesht. Muj vetëmi që do mankohet, është e që më shetë perime. Ato e ka njësur mbritjen e qmime. Ato me të drejtë, sepse ato nuk marin dot nga aji fermeri, nuk e merë dot me faturë. Dhe ai me të drejtë atun do e paguajë të vëshën gjithë vetë, se s'ka të vëshën blerë. Të bëja ato faturë për blerën e malit, dhe malit ta marri nga një fermer. Fermerët janë të gjithë me nipte. Dhe mund të them që në Durrës ka 1658 fermer, që do të thotë, në ditë ne regjistrojmë pothuajse nga 20 fermer, të çdo kategorie. Ka niptin, të bëja ato faturën, këtë ma konfirmon dhe drejtori taksave të bashkisë, pasi kemi... Dakor t'ja me që thot drejtore Hesha se... Kjo është një zhidhe teknike, do me thënë, kjo është një problem, kurse për të tjera... Kjo është dhe qëllime i pyetjes. Jo, për të tjera t'janë, gjithë të ushqimore t'i merë në një supermarket. Supermarketi nuk mund t'a rrisin do shpimim, se s'ka të lidhe fare me këtë. Ti e ke marë me kuponin... Po dyqanet ushqimore të lagjeve? Po dyqanet ushqimore të lagjeve, tek ato do ndjehet. Por, ka dhe një gjë, që aju mund t'a ketë që këshmi më të lartë. Se ti për tonë shkosht të marrështet i ku duhet. Sasia malet që shetë është limituar. Do me thanë, aji është jorës fundit, ti ke i dyqani nuk bëz funizime. Në fakt të dyqanet nuk të pajisim fare as me kupon të atimor. Jo, kanë, ka që t'japin, ka që t'japin. Kam, unë shofë për shemëll, aty ku jemi ne, ka që një dyqan, fruta përimi jam bëtë tre. Se që unë pjus vetër. Nuk të flasë që është e përgjithme, por ka plot subjekte që nuk e. E kërkoj kuponit. Sepse është i sensibilizuar dhe është i fushës. Edhe unë nuk u ja lejoj vetës të blej pa kupon të ati marë. Edhe pse se cili e ziton, bën ato. Hynë ato njojët e vogla përënda. A mund të temë dhe në Durrës, ka, sepse unë shof të regusit, ka rritjet të ndjeshme të përdorimit kuponave. Dhe në që se do flasim për kategorin që kalojnë në këtë fash, që ishte biznesi vogl me të vëshë, mund të temë që për vitin 2017 ishte një gjiro 4 miliard e 700 milion, rreth 7 milion kupona. Dhe po të bësh një pjestim të vogël, dhe të të mësatarish një kupon nuk është në vlera minimale, pra kuptojmë që kuponi lëshohet në vlera reale. Mund të them që përshka të treguzve pozitiv që ka drejtoria e Durrësit, kjo gjë nuk vjen spontane, vjen atyrshëm, partneritet, biznes, edhe administrata timore. Mardhënja jo në ndërsjelt me kontrole,
konsulta me biznesin. Pa dyshim që gjërat kanë ndryshuar shumë nga viti në vit. Me gjitha duke qënë aty ndryshimin e vëre, nuk është ndryshim që vjen nga një individ, vjen ndryshim nga gjitha administrata që ka drejtoria rajonale Tatimore Durrës. Po, por edhe ne si konsumatorë për shkak të zhvillimeve, informimit, jemi më të ndjeshëm. Pra, e vëmë re nëse kuponi është Tatimor, është jo Tatimor, është i rregullt, i parregullt dhe tentojmë të reagojmë qoftë dhe me kamarierin apo atë tregtarin e vogël. Kjo është e vërtetë. Mund të bëja edhe një ndërhyrje të vogël? Patjetër. Dhe si gazetar që jeni, do t'ju bëja një thirrje vërtet si qytetare. Ka filluar më përpara fushata e dezinformimit se sa e informimit. E kemi detyrë qytetare, për postë që e kemi detyrë shtetërore, ta informojmë qytetarin tonë, të informojmë atë pjesë dhe t'ja imtëzojmë, t'ja bëjmë sa më të thjeshtë për ta kuptuar se çfarë po ndodh si proces. Siç tha dhe zotria që është audit ligjor, është ekspert i pavarur, privat, ka një marrëdhënie të kondicionuar me shtetin nëpërmjet bizneseve, është një detyrë e ngushtme që e ka kërkuar koha. Nuk e kërkoi as politika, e kërkon tregu, e kërkon ekonomia, e kërkon formalizimi, dhe formalizimi kur vjen, vjen për biznesin dhe vjen edhe për mua si qytetar. Unë e kuptoj që thirrja prek të gjithë aktorët mediatik, por ky emision dhe pikërisht me ju që jeni specialist të fushës dhe që e njihni shumë mirë qoftë ligjin që sjell këto ndryshime, por qoftë dhe terrenin, u bë pikërisht sepse nga vëzhgimet në teren, nga kontaktet në teren, si gazetar, por dhe si konsumator, vihet re që tregtarët, bizneset janë të pa informuara, nuk kanë informacion dhe janë të friksuara, nuk flasin. E dini nuk që drejtoria rajonale bën trajnime dhe në trajnime është një pjesëmarrje shumë e vogël? Kur je i friksuar, përpiqesh të kërkosh informacion, që të qartësosh veten dhe pastaj atë ta përfshish në zhvillimin e aktivitetit tënd. Ndoshta nuk funksionon mirë dhe rrjeti i informimit. Është në nivelet më të mira, e tha dhe zotëria, asnjëherë nuk ka qenë në këto nivele, është e mirë strukturuar dhe në faqen tonë po t'hyni dhe sot. Ndoshta mbetet në nivel specialistësh, ekspertësh, jo, biznesesh. Jo, është për të gjitha kategoritë, edhe për një kategori që fillon biznesin sot, që do të fillojë një biznes, informohet si të bësh biznes. Desha t'ju korrigjoja edhe për flet palosjet, çdo tavolinë në drejtorinë rajonale sot ka flet palosje të gjitha. Jo, kishte shumë flet palosje, por jo por, për ndryshimet e fundit. Në këndin e dedikuar janë flet palosjet për biznesin e vogël, pra vetëm për kategorinë 2 deri në 5. Kështu që nuk mendoj se njerëzit nuk duhet të friksohen. Unë me që friksohen edhe sepse në rast se do të deklaronin publikisht protestën, revoltën e tyre ndaj këtyre barrave të reja tatimore, grupet tatim taksave do të vërshonin tek to dhe gjobat janë një problem. Mund të them një dën që mund t'ja u përmbys mendimin edhe atyre që janë të friksuar dhe në kushtet e informalitetit në drejtorinë rajonale tatimore Durrës, po t'jap një shifër, janë mbajtur 37.000 akte në drejtorinë rajonale tatimore Durrës, që përfshin Durrësin, Krujën dhe Kavajën dhe janë bën rreth 700 penalitete. Edhe me përqindje matematikore nuk kemi në nivelet e gabimit që ka çdo proces. Që do të thotë nuk është qëllimi ti penalizojmë dhe kjo nuk ka ndodhur. Janë vitet, po ja u them sinqerisht, që subjektet janë penalizuar më pak. Nuk është ky qëllimi jon dhe shteti dhe si çdo shtet tjetër nuk mbahet me gjoba. Sistemi vetë deklarativ është një sistem që na bën ne për të shkuar aty ku duam të shkojmë, në Bashkimin Evropian. Para se të kalojmë te taksa e pronës ku ju do keni peshën kryesore të bisedës, ndërsa ju do të ktheheni në konsumator, në qytetar që do e paguani këtë taksë dhe do të ndjeni efektet e saj, do doja t'ju pyesja të treve. Edhe në lidhje me taksën e rrugës kombit, pasi është një nga zhvillimet e fundit dhe pjesë e paketës fiskale që ka hyrë në fuqi nga 1 prilli, pavarësisht se u ndërpre. Jeni dakord, si jeni dakord, si e gjykoni? Unë e gjykoj që ne jemi të vonuar. Jo që të vëmë taksë, jemi të vonuar që rrugën e kombit nuk e kemi në nivelin që deshi Zoti dhe na e dha. U i tregoj një histori shumë të vogël, ndodhi në vitin 2005, kam shoqëruar përfaqësuesin e Bankës Evropiane për ndërtim e zhvillim.
i cili kishte një projekt Port Durrësit dhe s'është realizuar edhe sot e kësaj dite. Cili projekt? Projekt për terminale kontejner me vlerën 17 milion euro. Po. Vërtet. Ai habitur që pritja nga ne ishte shumë e ftohtë. Ishin ndryshime se ishte marrë pushtet, kishte ikur pushtet, dhe ne kur ndrojmë pushtetin e fillojmë gjithçka nga zero, që është një turp kontar. Më thotë, a dini që si është rruga Durrës Moskë? Është kështu tha. Ju duhet kapni Moskën. Siç e bën akoma rruga Durrës Moskës. Kam 12 vjet, 13 vjet që më shkon mend ai kishte drejtën e madhe. Ajo është rrugë që duhet shfrytzuar dhe po të shfrytëzohet të gjitha gjërat dalin. Vendosja taksës kur qeveria për mua është e larë, është në rregull. Ka njoftuar 1 vit, 2 vjet përpara, kontrata është bërë shtator, ne zgjohemi gjithmonë vonë. Po flasim për vlerën e taksës. Vlera taksës tani mund të jetë e madhe. Si dhe si mund të janë specialistë themë është e madhe 5 euro. Mund të ishte 3 euro, mund të ishte 2. Konsumator. 2 konsumator mund të janë. Sepse mua si konsumator do mbien bizneset që un auditoj, kontrolloj. Do bie turizmi. Sepse ata që ulltojnë atë rrugë janë shumë të thyeshëm, shumë fleksibël. I rritet çmimi. Kur nëse janë të vërteta të gjithë dhënat, sepse lexojmë edhe çfaqen shumë dhëna dhe s'po gjejmë kush janë burim. Nëse unë kam paguar ke karburanti, pse duhet ta paguaj? Ktu duhet parë, por ne duhet luftojmë atë rrugë ta mbarojmë, atë rrugë ta vëmë punë. Sepse porti Durrësit, nga i pari që ishte në vitin 93, nga i pari që ka qenë deri nga vitin 98-2000, me bërjen e një rruge që lidh portin e Tivarit me Beogradin, kjo rrugë merr fund. Dhe ne kthehemi, vazhdojmë të mbetemi jo fshat që kanë qejf me përmend politikanët, po fshat shumë i vogël. Jeni pro taksimet në këtë rrugë? Taksimi jo, taksimi është bërë, nëse unë kam paguar ke karburanti, çfarë më kërkon tjetër? Ne paguajmë ke karburanti shumë. Dhe nëse ajo është taksi karburanti, taksa ka një gjë, thuhet do përdoret për këtë qëllim. Nëse jam mbledhur më shumë nga kjo dhe s'është përdorur për këtë qëllim, dikush duhet penalizohet. Pra duhet të ketë transparencë se ku shkojnë taksat. Po, s'ka pse të përdoret taksa që un paguaj për rrugë, shkoj për shëndetësinë dhe për arsimin. Un dua që edhe arsimin ta kemi në shëndetësinë. Por termi taks për mua është taksa, është nominative, është pjesë që thuhet shkon për këtë gjë. Sësi tatim që përdoret në ekonomi. Neve, nëse do me ditë, kemi edhe një taks 5 euro që semi çuar asnjëherë. Dhe bëjmë më tepër se 300 metra nuk bëjmë këmbë. Taksa që hyjmë traget. Skandal. Bashkia Durrësit merr asgjë nga ajo taksë. 5 euro marrin. Ka 20 vjet që merret 5 euro atje. Ai 5 euro që ka larë atë investim atje. Është një problem më vete në fakt marrëdhënia e portit të Durrësit me qytetin e Durrësit dhe bashkinë e Durrësit, një ide shumë e mirë për një bisedë tjetër në studio. Zonja Sako? Në fakt është një proces i komplikuar, por si konsumatore, pse e tash i komplikuar? Sepse kanë ca kosto, i takon një ministri e tjetër, por përsa i takon ministri të financave që ta pjesa e taksës që merret nga akciza, është pjesë që shkon për të paguar kredin, pra është një proces i ndërlikuar dhe i mbartur. Të gjithë jemi dalë jashtë shtetit, paguajmë taksë në çdo shumë. Jo në çdo vend. Shumë. Në çdo vend. Është Greqia që të bësh një rrugë. Por ndërkohë ka një shumë të shtrenjtë mos. Greqia ka një rrugë alternative. Po 70 euro të bësh një rrugë që të kalosh atë. Si mirë mbajnë gjërat, nëse ne nuk punojmë dhe nuk mirë mbajnë. Nëse nuk ka një rrugë alternative, sepse banorët e konsumojnë e përdorin shumë shpesh. Ky është një problem. Ky është që na takon neve ta diskutojmë. Prandaj pyeta thjesht si konsumator. Nëse bën pyetje domethënë që të mos ia pres fjalën bonës si konsumator, do thoshë një gjë. Si ndodh me taksën e pronës? Që zgënjen njerëzit dhe i keq informojnë, është e njëjta që ka një lloj mos kompatibiliteti midis të drejtës që duhet të paguajnë të gjithë në një rrugë, e cila mezi mbahet dhe mezi bëhet, vlerës që duhet të ketë dhe moduleve që do zgjidhen për ata qytetarë që siç janë përjashtuar në taksën pronës, kategori pensionistë të tjerë të tjerë, banorë që banojnë atje, autobusi që do kalonin, furgona që do kalonin, nuk kapën kohën për të qenë për këtë punë dhe duke mos gjetur domën këtë lloj komabiliteti ndodhen këto që ndodhin, por realisht do paguar. Se sa, se si.
Dhe mënyra se si do të gjendën pastaj këto janë probleme që jam i sigurt që do të gjejnë, sepse nuk është vetëm ajo rrugë që bëhet atje, po shikojmë në rrugët poshtë, në moment që ndodh një fatkeqësi dhe bien shkëmbie, të gjithë njerëzit bllokohet trafiku, njerëzit duan shtetin. Kush do të bëjë? Dhe rruga shpesh është dëmtuar nga banorët për kalimin e bakive, sepse por, s'kan gjetja një vlerë reale dhe kënaqshme edhe për qytetarët që e bëjnë shpesh, se për ata që e bëjnë rrallë kjo s'përbën ai problem. Kam idenë që do ta gjejnë një lloj moduli dhe do ketë një lloj komobiliteti me disa gjëra. Ajo është vendos. Çështja është në negociata e sipër. Ajo është vendosur gabim. Nuk kanë pas shtet botës un tjetër aty ke tuneli. Qose flasim për shtetin. Fillon këtu marrën atje këto që hyn të fshatrat. Ai fani, janë ca fshatra, ato po të hynë fan, po të isha i tolli, ku i hynë, pagon shumë pak se s'ka kilometra. Kurse fati që ne është ndërtuar shumë gabim, për mua. Plus është vendosur një tarifë fikse, jo, që po s'ka pra, lidhje me kilometra. Po, jo, ajo është aty, se ti s'ke nga kalon, dhe ne këthemi dumat e të dytër. Po kupton, kjo është për mua, dhe thënë, ato mund të kenë në ide që do bëhet e gjitha, ku do ketë pika hyrje, sepse kemi ulëtuar, na ka pëlqyer, jemi kënaqur, jemi trembur, ku shohim që rrëshkasit, ku shohim që shefnjëria atje që ta mirë mbaj, dhe keq, se edhe atje kemi paguar dhe për atë dhe të vazhdojmë të paguajmë. Si që ta dhe drejtoresha fjallën e ministrit, që me të drejta jo bo me kredi dhe janë shpenzuar shumë. Por duhet gjetur mënyra dhe keqa, themi të kajo që ti naftove sot. Neve nuk kemi publikim. Dhe mungesa informacionit të gjithë televizionet, të gjithë televizionet, ndoshta më thëmë që gjithë televizionet thonë jemi publike, jemi kombëtare, por kjo është problem kombëtar. Në fakt është diskutuar në për studio televizive. Është diskutuar ku ndolli, ku populli protestoi dhe protestoi me të drejtë. Populli protestoi me të drejtë, se ka protestuar populli amerikan për taksën dhe u bë Amerika. Se kur ishte Anglia, që ishte koloni, ishte taksa pa përfaqësim. E ktheu tha jo e du me përfaqësim, nga taks, u ngritën për taksa në Amerikën. Protestat, mirë ose keq, janë të domosdoshme. Mënyra e zgjidhjeve dhe debati duhet bërë në kohë. Unë se kuptoj pse duhet shkoj tani dikush atje kukës, ti thotë jo e keni gabim. Sepse ne kshu, ku ishe ti? Ku ishe ti? Në vërtet. Këto ditë lexova një artikull mbi situatën fiskale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe autori mbante qëndrim duke thënë situata fiskale në Shtetet e Bashkuara duket e keqe, por në fakt është akoma dhe më keqe. Është një libër i Charles Adamsit. Në të mirë në të keq. Ai thotë se çfarë do i lëmë Amerikës, çfarë do i lëmë fëmijët tanë në këtë sistem tatimor. Në fakt përveç biznesit vogël dhe ne si konsumatorë që prekemi direkt me futjen e një pjesë të biznesit vogël në skemën e TVSH-s, që nga 1 prilli ka hyrë në fuqi dhe taksa e re e pronës, zbatimi e saj. Shumë qytetarë janë trëmbur, të tjerë janë krejtësisht pa qartë se sa do të paguajnë, bizneset po e po dhe qytetarët. Që mund në thoni, Zoti Dajko, në lidhje me këto ndryshime dhe sa do të preken qytetarët dhe bizneset? Ju falenderit njërë në ratë parë për atë që të bëj prezent realisht, se që ka ndodhur me ligjin që ka ndryshuar në nëndorë të vitet 2017, i cili ja mendoj ligjin 96-32 me të sa ndryshime që ndodhën si për taksin, do në taksin e ndërtesës në total, e ndarë kjo taksin ndërtesë për popullatën dhe taksin ndërtesë për biznesin. Ashtu dhe një sërë detyrimi është atjere, se kemi pas shumë probleme si pushtet vendore dhe me takset e tabeleve, reklame dhe gjithë atjere, që u bën ndryshime, sepse kishin vlerë shumë të mëdhaje dhe që janë korrektuar një mënyrë shumë të mirë. Kishim vlerat mëdhaja dhe janë korrektuar, po thoni, janë ulur shumë, do më ndosha edhe mbi 50%, gjitha, edhe taksat, reklamet dhe tabelet si për të atyrenës. Po pse janë të trëmbur qytetarët? Atyre, marrë shkas nga kjo që t'ju them, që realisht, dhe më them, e pare një që për taksin e popullatës, janë përjashtuar kategoritë të cilat shikohen kategori në nevoj. Pensionistët, pensionistët, taksa e popullatës, deri në momentin që flasim, sepse në 1 prill do të ndodhë taksa e re, ka qenë me ligjin e mëparshëm 30 lek për metër katror për shtëpi të ndërtuara mas vitit 93 dhe 15 lek për shtëpi të ndërtuara para vitit 93. Ku me një vendim në Shitet Bashkiak, për shkak të problematikave që ka çdo qytet, por unë po flas për qytetin e Durrësit, ku ZRPP-ja, zyra e regjistrimit të pasurive, ku aluizmi, një qytet që ka qenë me 160.000, 156.000 banorë dhe sot është mbi 320-350.000 banorë,
të cilët do futen me këtë lloj informaliteti, nuk ka të dhënë reale, po janë lënë vetëm në bazën e një vullnetarizmi vetë deklarime. Okej. Okay. Aty mund të ketë shumë gjëra sepse dikush se kishte bërë në kohën e Luizmit edhe që ishte kishte bërë katën e tretë deklarohet një katë sepse kujtonte se duhet ndërtonte dhe do merrte letrat në hipotekë etj etj. Dhe në moment që futen eficiencë, do kontrollojnë. Po thonë qytetarët që nuk e kanë bërë vetë deklarimin do penalizohen, do ketë ndonjë absolutisht, sepse këto punë janë kanë marrë fund dhe janë lënë me këtë punë, absolutisht. Do penalizohen? Jo, jo, absolutisht. Okay. Ligji i nëse është i favorshëm, është në dy këndë vështrime. Në radhë të parë që vetë deklarimin e ka para se ta shtjellojmë. Ju thatë se ka qenë 30 lekë 30 lekë. Që do të thotë në një hesap nga më të thjeshtë që kishim në një vendim. Sa shkon të Këshillit Bashkiak? Do më masi prillit kjo taksë ulet, po të marrë një shembull të thjeshtë për ta kuptuar të gjithë njerëzit këtë lloj. Nëse ishte rreth taksa ndërtesës gjithmonë popullate, për 160 metra që ishte aprori për ndërtesat e reja dhe 100 metra për ndërtesat përpara, shkonte përsisht rreth 4800 lekë në vit, e pjestuar në 12 muaj, që ka një shifër, domethënë sa i bie me 12 muaj, rreth 4000 lekë. Rreth 400 lekë, domethënë të reja në muaj. Sot me formulën e re ku ligji të njeftë të drejtën e vetë deklarimit, të drejtën për të marrë në institucione... Pra ta njësë ka lidhje me metrat katrorë me si përfaqën... Absolutisht, baza e taksushme të një që është mbështetet mbi vlerën dhe në metrat të cilat janë në institucione të ligjshme për të dhënë, do më dhënë shifrat dhe metrat që ke, si që është zyra e regjistrimit të pasurive të paluqshme, si që janë kadastrat, si që është aluizmi, si që janë grupe që funksionojnë, si që mund t'jenë tatim taksat, si që mund t'jenë taksat vendore, si që mund t'jenë noter, që mund t'kenë veprime që i bëjnë, që është e lishme, do kanë veprime t'yre mbi bazën e grupeve që kanë edhe që funksionojnë me skica, me vetë deklarime e tjera tjera. Për t'i shmangur këto veprime... Po që ju bëni këto shpjegimet, unë po tentoj të bëjë logaritjet me mend se... po, sa i... Dhe du ju jap një shemë të thjesht. Është, por ndoshta Zotja Galliu... ja ku është e favorshme e kësaj pune, për t'i dalë thjesht, për t'a kuptuar një qytetari thjesht. Nga qeveria, do krijohet kadastrë fiskale. Drejtoria e përgjithshme e kadastrës fiskale dhe njëkohësisht drejtoria e përgjithshme e taksës së pasurisë, taksës ndërtesës. Është krijuar, e cila do krijojë një database që deri në fund vitit jam i sigurt që do lehtësoj punën e të gjithë strukturave që punojnë nëpër rrethe, nëpër komunë dhe bashki. Në momentin që jemi, si për ata që kanë dokumentacion të rregullt, që kanë shumë kollaj këtë problem, nëpërmjet rrugëve që thash në vend zero PP-s, nëpërmjet aluizmit, nëpërmjet rrugëve të tjera ligjore siç janë hotelet. Si dhe ata që nuk i kanë këto në terren që verifikohen me të drejtën e vetë deklarimit personal, të kontrolluar nga grupe pune specialist, të ngritur pranë pushtetit vendor, njësisë qeverisë vendore, të cilat kanë brenda specialist nga taksat, nga tatimet, nga urbanistika, nga të gjithë rrethi që emulon këtë punë, për të verifikuar në terren saktësisht vlerën e objektit kur mungon dhe kur nuk e deklaron personi, edhe vlerën e objektit njëkohësisht, por dhe metrat katërorë si përfaqe që ka. Sepse ka objekte dhe sot që nuk kanë vlerë. Pra nuk kanë vlerë grupe punë që do bëjnë vlerësimin? Pa diskutim, deri në fund të vitit, udhëzimi nga Ministria e Financave, do ngrihen këto struktura që do funksionojnë në mënyrë që kjo drejtori që krijohet për taksën e ndërtesës, do jetë ajo që do ketë një database të plot për gjithë Shqipërinë. Po si do vile taksa ndërkohë? Atëherë ndërkohë ne sot kemi punuar gjithmonë me një agjent tatimor që kemi pas UKD-n, u sjellën kanalizimin të Durrësit. Në qoftë se deri dje ishte kjo shifër që thash sot për qytetin e Durrësit, ligji që ka dalë është i tillë. Është caktuar një çmim mesatar për metër katror i apartamenteve për qytetin e Durrësit. Në këtë çmim mesatar, i cili është 67500 lekë të reja për metër katror ndërtesë, pa diferencime, ka që çmimi mesatar, referus me cilën ndërtohet, do më thënë, detyrimi që kanë qytetarët, e vetë me liri që është lënë kompetencë e këshillit bashkiak që minus 30 për taksat e ndërtesës së popullatës, flasur për biznese, nuk kam kaluar, është lënë minus 30% ose plus 30% për ta ngritur, gjë që nuk është vepruar dhe është në standardin që kanë lënë qeveria, dhe i jep të drejtën pushtetit vendor, që jo më shumë se si një herë në vit i mbledhur për ta vendosur, deri në minus 35% të vlerës të metrit katëror, të çmimit të caktuar për metrë katëror për qytetin kryesor, për bashkinë. Që do të thotë, e thënë ndryshe,
përjashtohen vetëm zonat rezidenciale, për Durrësin, po flas konkretisht me qëmë aty, si që është zonë e gjirë lërzit. Na duhet të shiltarë të angazhuar, po kuptoj që si të përjë një dhe Shkamika Vajës, që janë në rezidenca që janë me një qytet, në një vlerë të qytetit, të gjithë ishë komunet dhe bashkit, Shkallnuri, Sukthi, Manza, Katundiri dhe Ishmi, me zonë të drejten e minus 30 është vendosë për të korrektuar në këshillin bashkiak, me minus 30% të çmimit, por gjithmonë duke caktuar një formulë. Çfarë do të thotë formula që mos të rëndën? E din këshilltar? Ska kaluar, ka kaluar, atë edhe do vendosë në këshillin bashkiak. Okay. Por çfarë do të thotë? Ka një vendim. Ministria e Financave ka caktuar çmimin mesatar duke të lënë, duke të bërë kategorizim. Për banesat e ka vendosur 0.05 të çmimit për qytetin. Që do të thotë, një apartament sot pa metra katror, i caktuar është 675.000 lekë të vjetër ose 6.75 herë 0.05% të vlerës herë metrat katror që gëzon. Në rastet thotë njëkohësisht ka lënë prapë liri të jashtëzakonshme që në rastet ku nuk ka metra katror, ku nuk ekziston hipoteka, ku nuk i kanë këto punë, kanë ngelur në fuqi, po e korrektuar, jo siç ishte vendimi i Këshillit Bashkiak, që për objekte ndërtesë për banim të ndërtuara mës vitit 93 to merret si bazë njësi 100 metra katror, ndërsa nuk e thot për para 93-shit, po e thot jam menduar me ligjin numrit që kanë zier. Do paguaj 70 metra katror. Flas gjithmonë për qytetin. Të gjithë zonat e tjera, të gjithë zonat e tjera. Kto janë metrat katror herë çmimin bazë herë 0.05% të vlerës dhe del vlera që po ta kthesh për fshatin, për një fshat Ishmin po marë, i bia afërsisht me 100 metra katror, nëse kanë 100 metra katror, me ndërtimet të masë në dhe treshit, i bia 2.200 lek të reja në vit. Po sa i sigurt do jetë qytetarit e grupi i vlerësimit që do punojnë teren në vlerësimin e objektit? E... janë saktuar këto, këto nuk ka vënd për banesat. Për banesat është dhënë fix, 100 metra dhe 70 metra, çmimi 0.05 dhe i korrektuar me 30% me vendimin e Këshillit Bashkiak më poshtë ish komunat dhe bashkitë. Kto janë fikse, nuk luhet. Domethënë kjo është një gjë që sot një qytetar, sepse janë gjithë qytetarë sot me ndarjen e re administrative, në zonat e ish komunat dhe bashkive, kanë një vlerë të taksës pasurisë që nuk i kalon 2200-2300 lekë në vit. I pjestuar me 12 muaj, nuk kap 190 lekë. Po ti bësh me makinë tani, ka shkon shifra 190 lekë në muaj. Një vlerë që besoj nuk është në përlogaritjen tuaj, taksa paguesit e rregullt me këtë ndryshim. Përfitojnë shumë sepse ulet taksa, sepse taksa e vjetër që kishim, ju thashë, ishte 160 metra në 93-shin, herë 30 lek, 4800 lek të reja. Nga ata 4... që nuk paguanin? Si... janë borxh. Janë të regjistruar të gjithë, janë falur vetëm me amnistin fiskale që ndodhi nga 2010 e përpara dhe që nga 2011-2012, sepse kjo ndodh me popullatën. Në shumë familje që nuk shkon akoma, për shkak sepse ne kemi pasur përpara domethënë pagesa të bënim. Sepse jo të gjithë i bënim me elektrikun, sepse elektriku është shumë më sakt ndërmarrja elektrike. Për shkak të mos përputhjes së krye familjarëve me kontratat që janë, gjë që është e pamundur për të bërë, po që do realizohet ndryshe me vendimin e ri qeverisë, me krijimin e kadastrës fiskale dhe të operatorëve që do zgjidhen, që do të shikojnë më të mundshëm dhe pushteti vendor, jam i sigurt që kjo do shkojë drejt saksisë dhe ka rritur bazën e njerëzve që të gjithë të paguajnë detyrimin e takon për taksën pronës, por është një taksë e kënaqshme dhe që nuk e vret. Dhe nga kjo taksë marrë shkas dhe nga emisioni juaj. Përjashtohen të gjithë krye familjarët pensionist janë të vetëm dy. Përjashtohen të gjithë ata që kanë pensione sociale nga shteti. Përjashtohen ata që marrin asistencë dhe janë të pambrojtur ekonomikisht. Përjashtohen të gjithë ata që banojnë në banesa sociale dhënë nga shteti. Përjashtohen ata që banojnë në banesa të marrë nga bashkia, por që shfrytëzohen si të tilla për nevoja dhe për të gjitha. Është një grup shumë i madh që përjashtohen për të hallur ndihmë shtesave në nevojë nga taksa pasurisë. Dhe është gjë për herë të parë që bëhet, sepse pensionistët me vendim Këshillit të Bashkiak përjashtoheshin vetëm nga taksa pastrimi. Sot përjashtohen nga taksa e ndërtesës. Por po thuaj se i ngel një minimale, nuk e di, domethënë një 5000 lekë, 10000 lekë i vjetër në vit për pastrim dhe çim gjelbrim që janë të papërfitshme. Dhe kjo është shumë e mirë për të mbështetur kategoritë nevojë.
Po taksa e pronës në lidhje me shtëpitë e dyta, shtëpitë e pushimit, që i quajmë pasi durrësi është prej me shtëpitë e dyta ligji që të mos marr përsipër ato që do evolojnë dhe që do ndodhin sepse nuk kemi realizuar akoma të parën domethënë normalisht dhe duhet shumë e vështirë krijimi një agjende tatimor sepse bashkia nuk ka potencë të tillë që grupet e punës të verifikojnë edhe në terren. Ne kemi bërë një punë të mirë normalisht. Nga ato inspektorë që morëm me ish komunën e bashkisë, kemi filluar që në sistemin që ka bashkia Oracle, një sistem të mirë në mënyrë manuale është, sepse është akoma e pasgjithshme me këtë që zotërojmë sot, të hidhen de facto të gjithë familjet, sepse kemi probleme edhe me taksën e tokës bujqësore, të papaguar ndër vite, në ish komunat dhe bashkit, që është një problem shumë i madh. Nuk do falem? Ky problem i madh. Është vendim qeveri apo i qytetësisë? Edhe një herë, domethënë janë taksat e tokës bujqësore të pa janë falur me amnesti, ka vitet, ka gjitha që janë të gatshëm. Fshatarët për të paguar dhe unë shikoj edhe në zonën e që vjen janë shumë të gatshëm për të bërë. Nuk përbën ai problem ajo shifër në bazë bonitit të tokave që ka, është një shifër me gjithmonë e papërfillshme, por ka pasur shumë probleme, do thash, problemet që kanë ndodhur dhe në këto janë vetëm me hipotekat dhe me gjithë. Ka mbi vendosje, ka prona të pa legjitimuara, ka me 7501 të toka që u ndan nga babai dhe gjyshi dhe ai nuk jeton më dhe mund të jetë shitur tre herë një pronë dhe ka shkuar tek një tjetër e tjetërsuar e bërë dhe akoma emri që ti gjyshit i ka vdekur. Pra shumica e shtëpive të dyta nuk do taksohen. Shtëpitë e dyta, shtëpitë e dyta janë sot me ligjin aktual që është, shtëpitë e dyta kanë dy fishin e vlerës me 60 lekë nga 30 lekë, që është metër katror. Gjithmonë të verifikuar në hipotekë. Për të tjerat jo. Gjithashtu shteti ka nxjerrë dhe ligjin tani për të shmangur këto probleme që kanë njerëzit, për të shmangur problemet e hipotekimit që kanë, për të mos i ngarkuar këta. Ligji i ri që bën ngarkon të gjithë investitorët dhe të gjithë ndërtuesit që dhe në momentin e jo të mbarimit të objektit dhe të mos shitjes tyre, të paguajnë 30% të vlerës tyre mos direkt me ligjin e ri për taksën e ndërtesës. Ta paguajnë ndërtuesit, investitorët. E paguajnë në fakt? Me 1 prill ka hyrë në fuqi ligji. Edhe do krijohet dhe baza, do krijohen të gjithë gjërat. Ne edhe për llogaritën e bëm ne për të mos i hyrë në hakë dhe kjo është në interes dhe për shumë, edhe për qytetarët dhe për njerëz. Ligji i ri në moment që u futi 1 prill, na la një problem sepse me organizimin që kemi shumë e vështirë, që ne të për llogarisim 3 muajt e parë me ligjin e vjetër dhe 9 muaj me ligjin e ri, që është shumë e vështirë kur punon me një operator të cilat japin komandë dhe kemi shumë të vështirë. Por ka bërë, kjo do ndikoj dhe në llogaritjen dhjetore. Por ka bërë një gjë shumë të mirë. Ka bërë një gjë të mirë ligji i ri që e them që ta dëgjojnë edhe telespektatorët. Të drejtën e hakimimit që kanë, jo vetëm që me një janar ka hyrë në fuqi, por i krijon, domethënë i jep një akses shumë të madh subjektit, qytetarit, që ka të drejtën e hakimimit dhe pranë pushtetit vendor, do ngrihet një strukturë veçanë. Nuk e ka pasur qytetari këtë të drejtë? Tankimimit e ka pas gjithmonë. Tankimimit pa diskutim, mund shkonde dhe në mund të shkonde. Ja, që për ka ndryshuar në këtë punë. Një kjo qytetar, e para një që vetë deklarimi dhe kontroli, do betë në mënyrë absolute nga grupit e punës, duke marë konfirmimin e subjektit që është shtëpi, apo subjekt. Pra, edhe pse është bërë vetë deklarimi, grupet do shkojnë në? Absolutisht me konfirmimin e subjektit. Ata që nuk e kanë bërë vetë deklarimin, të qetësohen se nuk ka senetit. Janë shumë nuk ka problem fare. E para, e dyta, gëzojnë të drejtën, jo vetëm të ankimimit, në sen do më dhe të apelimit, por të korrigjimit. Do krijet një strukturë veçantë pranë Këshillit Bashkiak, që çdo subjekt për banesë, domethënë për ndërtesë banimi apo për ndërtesë për aktivitet, gëzon të drejtën të ankimojë pranë këtij dhe të korrigjohet dhe të korrektohet edhe gjatë vitit. Pra, e vërtetuar nga komisionet e ngritura, ku në përbërje të tyre janë thashën specialistë, mulojnë këtë fushë, nga urbanistika, inxhinierë, tjerë, taksa, tatime, gjithë bashkë për të decizuar në të vërtetën reale që ka çdo qytetar, pa i hyrë në hak për asnjë gjë të vogël. Në fakt, në kontaktet me agjentët imobilar, deklarohet se do ketë pritet bum shitjesh të apartamenteve në Bregdet, pikërisht nga taksa e pronës. Ndërkohë, ju po thoni një realitet krejt tjetër. Në çfarë sensi tjetër? Sepse duke pasur shtëpi të dyta pushimi, njerëzit do duan t'i shesin, duke mos e përballuar dot, sepse deri tani nuk janë taksuar. Deri sot nuk janë taksuar dy shtëpi. Nuk janë. Ideja është edhe shteti dhe ligji është pikërisht që në moment që do futen, që do krijohet një database, që ZRPP-ja dhe të tjera që do ketë, do regjistrojnë dhe do jenë regjistruara që të gjitha. Jam i sigurt që ashtu siç po ndodh, siç u fut me, domethënë siç ndodhi jashtë shtetit kjo punë, shtëpitë para që janë për banim nuk do taksohen.
Dhe kjo është ideja që shteti kërkon të fuzë gjendat e blesh, që ato që janë domosdoshmëri etike, që janë për banim, nuk do taksohen, por do taksohen ato shtëpi që janë dyta për luks, si mos i vlerë që shikon dashurisht me domos sistemi fiskal që kontrollon këto. Këto parashikim të agjentëve imobilar e shikon një të arsyeshëm? Unë nuk e mas me këtë sy, domethënë në pozicionin e punës që kam, por do ta nisja nga kjo që dëgjova nga një shqetësim që thoshën që në Tiranë do rriten qirat, do rriten për biznes, do rriten këto. Sepse nuk dolet tek tasat për ndërtesën. Pikërisht, por qerat edhe në Durrës thuhet që do rriten. Absolutisht. Nëse do marr ligjin e ri që del, ka një ligj përpara këtu. Ky është ligji i ri. Nëse ka mundësi domethënë ta shikojmë, ta kontrollojmë. Ulen. Këtu janë ndar kategoritë që janë. Domethënë pa llogarit thash Durrës, Sukth, Manzë, të gjitha bizneset janë të gjitha njësoj. Tregti dhe shërbime i kanë ndarë me grupe, të cilët si taks kanë taksën mesatare të ndërtesës, po njësoj 67500. E shumëzuar me 0,2%, e shumëzuar me 1,5 me një koeficient, herë metrat katror. E thëmë, më shqip fare për ta llogaritur dikushti është, nëse një taks ndërtese, 1 metrë katror, e ulur me vendim të këshillit bashkiak, sepse qeveria ka pas për Durrësin dhe për gjithë Shqipërinë ndoshta, 400 lek metrë katrori, bashkia Durrës me vendim këshillit bashkiak, si që dinë këta, kështë 280 lek. Sot, do më thëmë, qmimi, është 203 lek për metër katror. Nga 280 llogaritë se çfarë ulje ka. Për konsumatorët, qytetarët, e kuptuam që taksa e pronës ulet dhe do kemi përfitime. Të paktën taksa paguese të rregullt. Ata të tjerët janë fituar gjithnjë deri tani të paktën. Po për bizneset. Bizneset po ju jap ndarjet kategoritë që kanë një ulje drastike. Nëse kjo edhe është afërsisht 30% nga 280 në 203 ose 25%. Edhe afërsi, bizneset kanë ulje. Të jashtëzakonshme shumë më të madhe se sa kjo, domethënë. Bizneset me ligjin e ri të taksës ndërtesës, të caktuar me formulën që ka caktuar ai. Ka një ulje. Shikojë se çfarë ndodh me një biznes të madh, që është dhe burimi të ardhur për një bashki, sepse taksa pronës është taksa që zë peshën kryesore në të ardhur që ne planifikojmë buxhetin e bashkisë. Po pse ulen këto taksa kur bashkia ka nevojë për të shndërruar në të mirë, në të mira publike? Atëherë mira e biznesit është më e rëndësishme se e mira publike? Ka dy arsye. E para njëherë që është interes të biznesit që të mos rënohen nga taksa pronës, dhe kjo taksë të futet në eficiencë, të ulet informaliteti, sepse ne dimë akoma që taksa pasurisë ka burime të jashtëzakonshme në Durrës. Dhe do jenë të prirur të gjithë që nga një raport i çmimi, që nuk është më 280 lek, po do jetë siç është për biznesin e vogël, për biznesin e madh, taksa pasurisë është shkon afërsisht në 68 lek nga 200 lek që ka qenë. Tre herë ulet tre herë taksa. Dhe ai ishi prirur dhe në gjatë godin që ka me tre kate, me katër kate, me taks trullë, me taks gjitha, ta regjistroj dhe një hipotek, nëse nuk e ka të gjithë, se është në interes të vetë prona, të paguaj dhe taksat rregullisht pa pasur nevojë se i shkon një agent tatimor, se i shkon një inspektor, se i shkon një tjetër. Nuk ka problematik më. Dhe informaliteti, ti je i sigurt që shkon drejt një minimizimi që do jetë shumë i mirë dhe për subjektin. Pra të gjitha këto ndryshime kuptoj që shkojnë drejt formalizimit të tregut të pronës. Edhe për formalizimin e tregut të pronës do jetë shumë i favorshëm, por edhe në favor të subjekteve. Subjektet kanë një shans të jashtëzakonshëm me këtë vlerë të caktuar për taksën e pronës. Siç e kuptoni nga formalizimi, kemi vetëm ulje të barrës. Në konceptin e absolut të fjalës. Dhe drejtoresha formalizimi është më e mira që mund t'i sjellin të gjithë shoqërisë. Të gjithë shoqërisë. Pa diskutim, por ndërkohë ulen të ardhurat për bashkinë e Durrësit, që është një bashki me një por do rritet numri dhe po rrit baza, do mund të shkojmë në nivelet e arktimit që ishte kur rëndonin një pjesë. Pra nëse kishin 5 kontribus, do bëhen 10. Pra dhe ai që s'ka kontribuar deri më sot ka interes me tarifat e reja. Pra nëse dikush ka pasur vetëm 2000 metra katror, po e marr thjesht për të kuptuar. Jam i sigurt që në një terren tjetër ose në një pjesë të shfrizuar, pa shfrizuar, të pa deklaruar, të pa bër, mund të ketë 4000 metra dhe ai do regjistrohet për 4000 metra dhe vlerën e programuar dhe llogaritur në buxhetin e bashkisë do arktohet dhe ai do jetë i lumtur ekonomikisht me këtë punë, sepse ka një çmim që ishte po njësoj, por që nuk ka as problem as me informalitetin, as me subjektet, as me ato që ndodhin, as me abuzimet, as me tjera problemet që rëndom shikohen dhe që janë kthyer. Ne themi që subjekti të jetë një partner i vërtet me ne dhe të jetë triumfator në këtë ligj të ri që ka dalë. Dominon dhe ka një lloj demokracie shumë të mirë në vlerësim, në shënim dhe të gjitha. Ky ligj i ri i jep shumë favore atij dhe jo inspektorëve që shkojnë për të kontrolluar.
Shumë mirë, shumë falë. Duket sikur shteti si në nivel lokal ashtu dhe qendror po ndërmerr hapa në favor të qytetarit, por ndërkohë perceptimi nuk është i tillë. Zoti Agalliu, mendoni se reagimi i pritshëm nga ajo që dëgjuat nga përjashtrimin që bëri Zoti Dajko do jetë pozitiv dhe nuk do të cënoj të ardhurat e bashkisë së Durrësit, e cila ka nevoja të shumta? Tani ne mund ta ndajmë në dy gjëra. Si konsumator, unë jam i gëzuar. Jo, si specialist ju pyeta. Po, pra, po, si specialist, tani, konsumatori, se qëllimi final është ati që paguaj. Po, konsumatori, pa diskutim. Do paguaj 50% më pak dhe shumë e rëndësishme. Kurse, për të ardhurat që bashkia Durrës mendon, do ketë impakt. Ka, bashkia ka burime, do gjetë burime të tjera. Unë nuk mund të hapë këtë muhabet tani, se kam 21 vjet që flas për të njëjtën gjë, dhe pa them vetëm për pak shpejt. Ne kemi një zonë të bllokuar të qytetit tonë. Është rreth 7 kilometra. 7 kilometra është dhe plazhi që ne marrim taksa edhe drejtoria rajonale tatimeve, edhe drejtoria taksave që është plazhi. 7 kilometra ne i bllokon porti detari Durrës. Edhe sot e kësa dite, bashkia Durrës dhe porti janë me kurrisë këtyr nga njëra tjetër. Ne vazhdojmë të mos marrim një taksë. Diku ne na mungon edhe emërtimi kush është ndërtes, kush është shesh, qa është akuariumi. Dhe, nëse unë fola pak më parë për një taksë që ne kalojmë është 5 euro, unë nuk e kuptoj reagimin e bashkisë Durrës që duhet kërkoj të ka e taksë. Sigur 1 euro, nga jo 5, e të në 300 euro në vitë. Dhe 300 euro në vitë mund tjetë gjithë humbje që mund t'i vi nga këto ndryshime. Kjo është një problem e diskutuar ndër vite, por asë njërë s'ka marrë zgjidhje. Por s'ka marrë zgjidhje se ne më kolla japim koncesionin tjerve se sa të mendojnë për vete, sepse atë sot e ka një kompani koncesionare, është një ardhur që i takon qytetit, nëse do t'ja hymë logikës, i takon qytetit se ne kemi bën dispozicion si qytet sheqin kur vinë të gjithë udhëtarët. Po të paguajmë koston e si qytetar Durrësit. Po kas koston e pa, ne vazhdojmë të paguajmë të koston e smarim. Ai të zënë gjithë sheqin e stacionit trenit, gjithë autobuzët, gjërat vinë aty për pasagjerët. Mirë është që neve jemi pikë të paktën që kemi një trafik pasagjerëve, turësh dhe kamionësh, por ne nuk marrim asgjë. Nuk marrim asgjë. Shko në qytetet vogla, Bregdetit Adriatikut. Shifë se janë ca ndalesa, nuk le me hyjë atje. Ndërkohë që fitimi i portit detar të Durrësit vitin e fundit ka qenë më i ulti në historinë e viteve të fundit. Tani jo, se tani po të hym teoritë ekonomike, jo, është tema relativ sepse ata mendojnë që kanë ofruar shërbim tjetër e tjera tjera, janë tjera ato që vendosin që portin dhanë me koncesion. Ka probleme sa duhet, unë kam hanë dhe bashkisë. Bashkia të ketë sa më shumë të ardhur. Edhe unë, të gjithë vrasimin. Kjo është interesin e të gjithë neve. Që kjo bashkiti, sepse bashkia janë fund fare çfarë do bëj. Ato lekë që mbledhën, ne na i kthejmë prapë se janë taksa. Por, nëse shoh një në buxhetin e bashkisë, 67% e zejnë pagat. Shumë pak ke fondi vetë. Nuk po flasim për ato fonde që vijnë nga qeveria shqiptare, që vetë bashkia Durrës duhet të ndikojë që të marrë shumë e shumë tepër për mua. Sepse ka plazhin më të madh të vendit, ka portin më të madh të vendit. Ka vendi ku arktohet pjesa më e madhe e të ardhurave. Se porti Durrësit, dhe sa themi bën 80% të transportit, 80% të vëshës mbidhën porti Durrësit. Do të thuash kombëtar, jo, po ky është e porti, se mund të jetë në Vlorë. Për fat e kemi ne, përfitojmë ne nga këto? Unë se di që të përfitojmë shumë. Jo. Që ne të bëjmë çudin, që me vërtet jemi port. Është i vetmi qytet që s'vjen në raport. Në Fëmini ne kemi pasi Spirancë aty ke xhamia ku është sot. Që tip të idenë që tip dhe ca gadina. Ne qytetin jemi të këthyre për shumë e shumë arsye, dikur ishe, porti ishte, në kishte djatha bashkinë e majta, pas e njëri kishe këshu, njëri këshu, nuk gjej ajo, gjua nuk i ndjej gjua qytetarë. Këto që themun, do shtë të hapim debat, hajde të bëjmë një debat publik, që qëfar kërkojmë ne nga porti Durrësit. Na shpaksuar numri punojnëse që punon, se kanë hyrë teknologji të reja. Por na është ndotur ambientin, marim gjë për ndotin ambientin, atyre makinave që hynë e dalin, por që lëvizin, këta qytetarë që vinë, dhe këto ka nevojë për ca kushte të shtesë. Bashkia pjesëve të bënë. Për te portit, i kthehem pyetjes që ju bëra në fillim, mendon se reagimi do jetë i tillë që do i mbaj të paktën të ardhurat në të njëjtin nivel me këtë ulje të taksës së pronës?
Tani unë mendoj që pra, bashkia pozitiv do regjistrohet. Reagimi do të jetë pozitiv. Do të rrugë për ta korrektuar buxhetin, pa diskutim, sepse reagimi do të jetë pozitiv. Çka do bëhet atë? Reagimi do të jetë pozitiv. Reagimi do të jetë pozitiv sepse unë e shoh tani që shumë i ulët. Tani zoti Luan folit, unë bëj llogari për shtëpinë ose që kam. Edhe është shumë ulët. Nuk e kam ndier ndonjëherë ta shoh. Shumë për bizneset ndoshta sepse biznesi është rëndësishëm, ajo që tha Luani. Biznesi nga natyra, biznesi nga natyra do të fshej të ardhurat, do të paguaj sa më pak. Le ti harrojmë këto, ai është brenda fushës vetë lojës, ai përpiqet brenda ligjit ose brenda brenda ligjit, dhe vakum ligjor. Po, ku ta gjej mundsinë ai e bën? Nëse me të vërtetë sot ai ka paguar 2 metra aktivitetin e ka 8 që ndodh shpesh. Ndodhë dhe kundërta, që vjen bashkia thotë kanë 100 metra, po 4 metra, se nuk s'kam këtë sallë televizive kam. S'kam 50. Më kupton, janë gjëra që ndoshta duhet të vishin shkallë. Dhe po them një gjë, në vitin 96 kur kam lexuar për të parë një libër dhe thoshte ç'ishte tranzicioni, më duk si gjë koti, por ja tani kemi 22 vjet dhe ne ngjelim akoma në tranzicion. Në fakt nuk duhet të shkojmë në tranzicion. E po tani çfarë themi? Jemi në një gjendje hibride. Ne po duhet të bëjmë fiksimi i ligjeve, nuk duhet bër do korrigjojmë edhe një herë. Të ulemi ti bëjmë herë dhe ti lemi herë një vit, 2 vjet, 3 vjet ligjet pa ndryshuar. Se nëse del një gjë tjetër, do të jetë përfitoja domun nga rasti në këtë emision ishte që vendosja e këtij ligji që shumë i vështirë, sepse nuk ka as kadastr fiskal, nuk ka as RPP, janë me probleme vendose. Dihet çka ka ndodhur me informalitetin në Shqipëri dhe me dyndjen e krimit me lëvizjen demografike. Dihet shumë mirë. Ky ligj vendosur pikrisht që të fillojë me 1 prill, do ketë shumë problematika domethënë. Edhe arsyeja do jetë që ne gjithë vitet kemi gjetur atë mënyrë për t'i korrektuar, për t'i bërë që do ketë problematika, por që të mbështetur gjithmonë në ligj dhe të suksesshme për të mbyllur dhe për të qenë efikas me gjithë me pjesën edhe për banorët, duke parë veten si banor, por edhe me subjektet, domethënë. Sepse hapi i parë, fakti i parë është që janë të liruar ekonomikisht në raport me vlerën që është. Dhe është një gjë shumë e mirë, hapi i parë. Unë shpresoj që të jetë kështu normalisht edhe teleshikuesit. Jo, kam transmetuar ligjin, këto janë ligji që kanë dalë, nuk është se janë të mirë, ky është ligji i qeverisë, dal me një pritje me fuqi. Por deri më sot ne problemet i kemi pasur nga zbatimi i ligjit, në fakt dhe jo nga ligji, megjithëse por implementimi në mes të vitit ose në këtë formë dhe me shtrirjen e madhe territoriale që kemi, sa është 46 kilometra vi uji, domethënë bregdeti etj. Do ketë vështirësinë vetë gjatë gjithë vitit. Kërion dhe të sigurt pa diskutim me këtë administratë që kemi, me këtë numër të limituar kështu, edhe me këtë ngarkesë ku deri në 20 prill mbarojnë domethënë detyrimet e fillojnë këto tjera, është shumë e vështirë dhe ata po punojnë me kapacitete dhe çtu në dielë, gjithë janë të. Por kam idenë që viti që vjen do jetë shumë i mirë dhe shumë i saktë në taksën e ndërtesës, që është baza edhe të ardhurave të gjitha, edhe me kadastrin fiskal do krijohet dhe do krijojë shumë mundësira edhe për ndoshta me një vendim edhe nga pushteti vendore e zgjedh vetë, me një domethënë operator, me një përgjetur atë më të këndshëm që mund ta mbledhë dhe mund të bëjë lirshëm edhe për të liruar dhe për ta lehtësuar punën si me subjektin edhe me pushtetin vendor me bashkinë. Unë ju falenderoj vërtet që ishit pranishëm sonte në studio dhe dhatë sqarimet përkatëse në lidhje me këto ndryshime fiskale që kanë tensionuar situatën në gjithë vendin, por edhe në qytetin tonë dhe krejtë rajonin e Durrësit. Duket se këto ndryshime janë në favor, në fund të fare janë në favor të publikut, sidomos taksa e pronës dhe si për bizneset, ashtu për qytetarët. Mbetet për të parë kalimi biznesit vogël në të VSH, por duhet presim ndoshta muaj në maj dhe muajt në vazhdim për të parë faturat dhe për të bërë se cili nga ne bilancet e veta. Me gjithë atë, ju i dhatë sqarimet dhe në rast se këto që ju deklaruat dhe sqaruat në fakt do shihen në realitet, do ishte shumë pozitive për se cilin nga ne. Ne shpresojmë që nuk do ketë rritje çmimesh në fund fundit, dhe strukturat tatimore, por edhe strukturat e tjera ligjzbatuese do të jenë në terren për ta menaxhuar situatën sa më mirë. Shpresojmë që nuk do të ketë rritje qerash për dhomat e lëshuara gjatë sezonit turistik në Bregdet. Do jemi këtu ndoshta edhe për të ritakuar, për të diskutuar problemet pasi të shihen realisht efektet
me këtyre ndryshimeve. Shumë faleminderit. Faleminderit juve. Unë ju falenderoj që na ndoqët dhe ju lë takim të dielën e ardhshme. Natën e mirë.